Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Komisioni për punë të jashtme i dhomës së përfaqësuesve të Kongresit të SHBA-s i udhëhequr nga mbështetësi i madh i Kosovës, Elliot Engel, ka mbajtur dje një seancë dëgjimore ku janë dhënë rekomandime administratës së ardhshme të udhëhequr nga Joe Biden mbi qëndrimet që duhet të mbajnë ndaj Ballkanit Perëndimor. Në këtë seancë, një ndër vendet më të përmendura ishte Kosova dhe problemet që ka me Serbinë. Serbia, pala e cila është përgjegjëse për shumicën e krimeve të luftës, nuk ndjen ndonjë presion, qoftë nga Komiteti Ndërkombëtar. Në të njëjtën kohë, viktimat në luftë, Kosova është detyruar që të krijojë një gjykatë me prokuror dhe gjyqtar ndërkombëtar. E kam lexuar statutin e krijimit të gjykatës dhe askund nuk thotë që duhet të ndjek vetëm një, asë kundu shruat që duhet të ndjek vetëm një etnitet, por kjo pëndodhë. Nuk kam qenë kur në një vend që është asë falendërues për shtetet e bashkuara gjatë të rjetës time. Nuk ka qenë asë vend asë falendërues si urse Prishtina. Mirë po mendoj që rëndësia e demokracisë është krijimi i sundimit e ligjit. Për Kosovën, objektivat e përbashta janë që të jetë një vend normal, pjesë e sistemit ndërkombëtar, dhe të respektojnë të gjitha të drejtat ndërkombëtare për ta mbrojtur territorin. Dhe kjo nuk do të jetë subjektiviz i vetos nga Beogradit. Kosova e pavarur ende, po e plotson shtetësin, po përparan drejt antarësimit në NATO, por atyre mungon njohja universale. Presioni për dialog, BE-ja mund të ndihmoj dhe këtu kërkohet angazhim më i madh i SHBA-ve dhe SHBA duhet të përqendrohet në zbatimin dhe reciprocitetin. Mendoj se qëllimi i dialogut Kosovë-Serbi duhet të jetë që të krijojë një udhërrëfyes për njohje të shteteve të reciproke dhe kjo është zgjidhja e vetme për të tri vendet që të vazhdojnë aspirimet drejt integrimit evropian dhe zhvillimit ekonomik. Seancën e djeshme në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës se ka vlerësuar dhe ushtruesi detyrës sekretarit të PDK-s Enver Hoxhaj. Sipas tij, SHBA duhet të marrë rol udhëheqës që Kosova të zëvendësojë në saj si antare e barabartë dhe e plotë e komunitetit ndërkombëtar me qëllim të antarësimit në NATO dhe perspektives të qartë drejt BE-s. Hoxhaj në rrjetin social Twitter ka shkruar ndër të tjera se ish sekretaria SHBA si një ndër gratë më të guximshme, i doli në mbështetje Republikës së Kosovës dhe të drejtës historike. Sipas tij, në fjalimin e saj në Komitetin e Punëve të Jashtme dhomës së përfaqësuesve, duke folur për politikat për Ballkanit, Albright përsëriti faktin që Serbia ka kryer krime në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Sot në mbar botën shënohet dita ndërkombëtare e kujtimit dhe dinjitetit të viktimave të krimit të gjenocidit dhe të parandalimit të këtij krimi. Edhe Kosova i është bashkuar shënimit të kësaj dite. Kuvendi i Kosovës në orën 11 pritet të mblidhet në një seancë të veçantë me rastin për të kujtuar dhe nderuar viktimat e krimeve të gjenocidit. Edhe 17 persona kanë vdekur në 24 orësh në fundit në Kosovë e janë konfirmuar 557 raste pozitive. Por në tërë këto shifra të larta, ditët e fundit është ngritur alarmi se pacientët me COVID-19 në komunën e Gjilanit po detyrohen të furnizohen vetë me oksigen të pasigurt të pompave të benzinës për shkak të mungesës së tij në spital. Disa pacienti kanë deklaruar të kësë janë obliguar të blejnë bombolat të oksigenit, mirë po kjo është muhuar nga vetë spitali i Gjilanit e shërbimi spitalor atje. Si pas tyre, në asnjë moment nuk ka pasur munges të furnizimit me oksigen. Ndërko ushtruesja dhe tyre së presidentit më falin të Kosovës Vjosa Osmani, ka ndarë dekorata post-mortum me medalje prezidenciale të meritave për 18 profesionistët shëndetësor që humbën jetën dhe tyre në luftën në kunder COVID-19. Osmani tha se nuk ka njerëz më meritor se sa mjekët dhe infermjerët të cilët deri në frymën e tyre të fundit i qëndruan besnik betimi që kanë dhënë për të shërbyer pacientëve.
Të premtën e 11 dhjetorit në orën 15 do të nisë aplikimi për 10%-shin e trustit. Qytetarët do të aplikojnë për tërheqjen e mjeteve të trustit deri me datën 24 të këtij muaji, pritet që ato para fund vitit të kenë në llogaritë e tyre. Pas takimit që kryeministri pati me zyrtarët e lartë të BÇK-s e trustit, u than se edhe veçanërisht ku do të aplikojnë qytetarët ka siguri të madhe dhe kapacitet të lartë për të përballuar fluksin e madh të aplikuesve. Kryeministri Abdullah Hoti pret që të ketë një koordinim me partit politike që thrasin tryezën politike, ku temë qëndrore do t'jetë emri presidentit të ri të shtetit. Datë ende nuk ka, por shefi qeveritar tha se kjo mund të ndodhë gjatë kësa jave, apo javës që vjen. Kryeministri tha se aty duhet të vendoset nëse ka dakordim për të vazhduar negociatat, apo të caktohet data e zgjedhjeve. E lideri i Nismës, Fatmir Lima, ka zhvilluar një bisedë telefonike me emisarin special të BE-s Miroslav Lajçak. Lima ka bërë të ditur se kanë biseduar për aktualitetin politik në vend me sfida që po kalon Kosova në këtë periudhë të ndjeshme e jo të lehtë për vendin, sidomos pas zhvillimeve në dhomat e specializuara dhe përballjen me pandeminë. Më tutje, Lima i thotë se në këtë kontekst u bisedua që Kosova të ecë në rrugën e saj në mënyrë që të kalon sfidat që ka para vetës me fokus të veçantë në rrimëkëmbjen ekonomike si dhe dialogun Kosovë-Serbi. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicionin e radhës.